të kur që ne mullon dhe kafe në të mbushën plon a ti që janë zemra ime dhe vajton dhe a ti kërkon kur në të kur që ne mullon dhe kafe në të mbushën plon a ti që janë zemra ime dhe vajton. Kjo kamarirja jonë sëzës, na se vrë në buzë qesh, hajori bashkë me ne, syri na e shken, dhe raki na sjen. Kjo kamarirja jonë sëzës, na se vrë në buzë qesh, hajori bashkë me ne, me Kurnat Akord që në mbuloj ju përshëndesim të gjithëve nga studia emisionit Ora 5, mirëseerdhët në këtë fundat të kësaj pas diteje. Jo më kotë kemi stjela pak atmosferë korqë sot në emisionin tonë, pasi do të përshëndrojemi gjatë e këtë qytet dhe jo vetëm kash, do të përshëndrojemi gjatë tek dy miqë tëftuar që me njëherë, sa po themi korqa, na vjen në mëndje. Shumë të sukseshëm, tash më përikosh në pjesën më të madhe të skenave dhe festivaleve shqiptare. Njerëzit ti duan shumë, janë shumë të këndshëm, madje komentohen edhe si shumë të ndryshëm nga njëri tjetëri, ndoshta sepse këtë efekt parta e pamja e tyre. Kemi tëftuar në studio, dy vlezrit koqar, Endri dhe Stefi Prifti. Mirë se erdhët. Mirë se erdhët. Mirë se erdhët. Ne si shumë të kemi në studio, i kemi pritur me Kurnat Akord që në mbuloj për të bërë të ndjeni pak më ngrot këtu në Ora 5. E bukur. E bukur. Edhe vajza interpretoj bukur. Floriana, faleminderit. E përgjëzojmë. Mirë, ulemi. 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 Do shtë të rëmë dhe në një këngë tjetër. Po, pa tjetër me kënajsi, me të dëgjojmë ju në klodhëm jasë njëherë. Jam e bindur edhe audienca që kemi këtu apo jo. Mirë, si jemi të lodhur me siguri, e di që ustoni ka shpesh. Edhe tani, sa po erdhëm këtu tek emisioni US, rruga 3 ore gjusë me bëmësat, përse kështë edhe trafik, po pandaluar farë. Vete nga arkesën e Tiranës, nga rrugë Elbasanit dhe këtu. Dhe këtu, 3 ore gjysëm. Dhe këtu. Dhe në Tiranë, mirë, 2 ore gjysëm. Për një orë ishte këtu brenda në Tiranë. Ti thua kështu në fakt, sepse... Shtu që kjo distanca në bënë pak më të largët, ose në bënë më të loqme këtë... Ardhjen në për emisionet. Po e thoja, Endri, që je më komod gjatë kohës që po vinit këtu, sepse pak të nësot ka gujduar Stefi. Sot e ka ngarë Stefi makinën. Nga e mësove dhe këta po të tha, kur po përri ma bëjë si rrugës. Më tha që jam lodur akoma më shumë se sa Endri, sepse përshëndrimin në timon gjitha jo rrugë e gjatë, si kur ishë bënd të vetën. Në fakt, ju e ndjeni shumë këtë lodhjen për të qënë pranë teleshikuesve, pranë emisioneve, pranë skenave e tjere tjere, sepse ju duhet të thoni nga Korça në Tiranë. Po ne, në fakt, kohët e fundit të pak, në kemi parë vërtet shumë. Se kjo, kërkes e
teleshikuesve, kërkes e audiencës, apo ndoshta është ndjerë dhe nevojshme nga ana juaj, Stefi? Ta them shumë vërtetësin time, pa modesti, në fakt ka pasur një presion, ta them, kohët e fundit, në thonjëza, sepse kjo ka të mirat e veta, sigurisht ka të këqijat e veta, por ndoshta kur arrin në një nivel të caktuar të suksesit, ndoshta kjo është normale, ashtu si ndjen edhe pesh shumë të fortë, domethënë nga këto paraqitje, ndoshta më të shpeshta se ç'ne do t'i dëshironim. Është një kompleks gjëra që nuk është kaq e thjeshtë për t'u shprehur dhe për t'u thënë. Është e vërtetë që do të zhvendosemi përfundimisht këtë herë në Tiranë, Endre? Po, do të kemi një sezon ose dy sezone që do të jemi në Tiranë. Një sezon e dimrit. Ju presim të gjithëve. Pra do lart. Na vizitoni me një program super, super të bukur. Ne na ne po vetëm tarti. Pra do largoheni, do largoheni nga Korça. 10 vjet ndajem në Korçë. Po. I dham Korçës. Thonë që kjo është një kërkesë e Stefit. Është e vërtetë që nuk e do Korçë? Unë? Nga i këtë gjuar të se të së prekuptoj fare. Shtë thonë, Stefi në kulkëm të vinë Tiranë të largohet nga Korçë. Ashtë e kundër ta, Endri. E ke nga dhruar, bërë. A, je ti aj? Ka unë. Endri ka dashur që të largohemi, unë kam qenë më i tërhequr, kam dashur të vazhdojmë të qëndrojmë në Korçë. Me gjitha të, në karirën artistike, do më thënë, lëvizja është do mëzdoshmëri. Kështu që në këtë kuptim i dhash të drejtë përfundimisht Endrit, thash po, ashtu siç ne kemi lëvizur gjithë jetën, qoftë edhe në emigracion në shumë qytete jashtë shtetit, kështu duhet të vazhdojmë të vizim. Erdhi momenti të vinë në shtet. Që të vim në Tiranë. Me kështu do të shkurtoni edhe këto i ke dardhje sa herë ju duhet. Jo, ato prap do jenë se ne do shkojmë në Korçë, nuk e lëmë dot ashtu. Do vëmë. Po jo kaq të shpejtë, sigur për çev domethënë do shkojmë. Mirë, unë kthehesha në fillim në fakt që sot në ora 5 ju jeni të ftuar në një nga rubrikat më të dashura, të paktën për mua edhe për teleshikuesit, ajo quhet video mesazh. Video mesazh. Fjala e parë që do të vinte pas video mesazhit, mendimi i parë që ju vjen kur dëgjoni këtë rubrikë, cili është? Po të shikosh një video të realizuar për ju. Të shikosh një video. Endre, ti çfarë mendon se është kjo rubrikë? Them se do jetë interesante. Përveç kësaj, sigurisht që është interesante për derisa. Unë them është më e dashura për mua. Edhe për teleshikues. Mund të ketë shumë emocion. Mund të ketë kështu rubrik ose intervista. E ke parë ndonjëherë? Të ka rasti historia. Kam parë një herë me kompozitorin Lalo. Ka dhe unë me... Më ka bërë përshtypje dhe jam emocionuar dhe unë... Që do të thotë e njihni pak a shumë se rubrikë, mirë, nuk po vazhdoj më tej. Mirë, bëjmë një biset kështu para prake, para se të fillojmë të emocionohemi. Sot i ndërë shumë e bukur një. Falim ndërë një shumë. Po, si leko... Pa thëmë të më gile unë e mizion. Kur është e bukur, duhet thëmë. Falim ndërë. Është të vërdet që më falni, se unë po i bëjt gjitha pyetit me ato çka flitet për ju, çfarë thuhet, që nuk e thua moshën, nuk e tregon, nuk e problem të të pyesi sa vjeç je. Unë s'kam pasur asnjë problem ti gjë. Prandaj këto janë sashë theme të gjitha. Prandaj po them që thon, po them edhe unë. E do ta mësosh moshën? Po. 30 e 8 e gjysmë e 9. E 8 e gjysmë e 9 së shpejti. Fix. Po? Stefi? Unë jam 3 vjetë një matë sendrë. Logarit për i bëjmë vetë. Edhe moshën e famë. Qa do të të kesh një vëlla 3 vjetë më të madhë? Apo nuk është e ndjeni shumë të diferencën me disi është të viteve? Ja, kemi ndjerë që i vogël e tani gjithmonë është. Fjale me të madhit është kam peshë. Ndo shta kjo qështje moshës ka të bëjmë me atë më si lithë unë në tru tani. Në qarë? Me suksesin tonë në një mosh pak më të avancuar. Me gjitha të, ne suksesin kemi pasur edhe kur kemi qenë të vegjël, ashtu si ta endrim më përpara. Por sigurisht që edhe atë kohë ka qenë 17 vjet. Që merita është e jotja? Unë, jo, nuk e thashtë. Unë 20 kam qenë me grupi studenti kështu në Tiranë kemi funksionuar. Pastaj ishte, ajo ishte më shumë se sa një dëshirë, në atë kohë ishte një detyrim që gjithë njerëzit domethënë bënin çështë e mundur që të iknin jashtë. Pra flasim për 91-shin, 92-shin.
në atë kohë. Kështu që edhe ne ishim pjesë asaj plejade njerëzish që tentuam të shkonim në një botë tjetër dhe aty të përballeshim me të mirat e të këqijat, me vështirësitë, me edhe me bukuritë që të ofron ato vende. Sidomos për periudhën që ndodhi në Shqipëri. Besoj se dhe ndaj ne kaluam paktën 10 vjet. U përballëm me të vërtet, arritëm që të punonim vetëm përmjet muzikës, po të përjashtosh vetëm muajin e parë ose dy muajt e parë. Që aty ka shumë histori të bukura me ne, që nuk harrojmë kur, po nuk është momenti. Dhe vazhduam me muzikë, jetuam muzikë, arritëm sukseset tona. Nëse dëshironi ndonjëherë tjetër, këto mund t'ja vërtetoj. Edhe me emisione televizive që janë bërë në ato shtete. Nas nuk e vëm fare në dyshim që ju e keni ndërtuar karrierën me kaq sukses dhe me kaq për ne të dy, domethënë ka qenë ndërtuar ja si jemi sot bashkë me ju këtu, kemi qenë aty disa herë në emision televiziv. Dhe kemi ato video. Dhe ishte kurioze të na sillnit një tjetër. Pastaj kur kthyem këtu do kthehemi te kjo periudhë pak më vonë, qëndrojmë pak tek marrëdhënia midis vëllezërve. E kisha fjalën te mosha, kështu që ne harxuam një 10 vjeçar jashtë, prandaj ta thash këtë. E harxuat dhe investuat. Dhe investuam dhe përfituam. Edhe përfituam, kështu që nuk mund të quhet vetëm harxuam një 10 vjeçar, se harxuam më kur harxon kot pa fituar asgjë. Endri, për çfarë rrezien dy vëllezër? Ju të paktën keni ndonjë diçka që gjithmonë grindeni midis njëri tjetrit? Unë me Stefin asnjëherë s'jemi zënë për gjëra serioze. Për kot. Çfarë është kot? Koti është kot, domethënë. Çfarë është koti ose vallë? Sipe ose fal? Jo, këndoj një qik me lark, jo këndoj më afer, jo pse e leta në mikrofonin, jo qik më vonë, pak më shpejt. Gjera shumë të thjeshtë, dhe më thënë, asë njësë kemi pasur asyje madhore që të bëjmë dhe një shërë. Vonë e sa bëjmë në lokala, a kur në le avioni, për shemë në kale në avioni në New York. Të lerë avioni, mos zirësh edhe është lene për fajnë e këti, e na vonuën. Në kale në vapori, pra për fajnë e këti. Në kale në treni, pra për fajnë e këti. Këtë ka i na treni, vaporin dhe avionin e ka i na. Mos e me për të vërtet, shdo gjë që thot aji. Ja, është e vërtet. Njerë, vaporin e la për një qenke, që kështë arruar... Për qëfar? Për qenken, qenken. Qëfar është qenke? Qenë, një qenë. Qenë është qeni, qeni për qenke. Po është e vogër. Edhe unë e manja vaporin. Po në fakt, aji qeni nuk ishte imi, ishte i këti. Unë nuk desha të lija dhe... Edhe ngrinte aji atelitarin nga inkra, i binte burjes, aji kapiteni nga filimi, i thoshtë... Esh një qmendur të i theshte sa esh unë litarin e vetë prapë, sa kishte litarin tjetër, a ju e vinja prapë unë atë tjetërën. Dersa erdi këtë ishte një rrugë e gjatë me motor, me qenin, tani në regullë, dhe shumë të ikim. Vapori, treni dhe avioni. Këto janë zenkat që ziremi si më të rëndësishme. Që në qëndër kanë vonesat, që do të thotë Stefi nuk është korekt. Jo, Stefi jo unë po. Jo, jo, sësh. Avioni dhe vapori në kalem për fajtë këti. Treni e dyre, mi disë, këngëve tuaj, repertori tuaj, ka dhe krimi që janë bërë nga ju vetë, si muzika është tu edhe tekstet. Po. Ka ndo një, keni shifra që do thotë ka që këngë janë bërë nga Stefi, ka që tekste janë bërë nga Endri, ku shi ka me shumë meritat në këtë mes? Nuk janë shumë, nuk janë pak, po shumë me shifër nuk i kemi... Numëruar. Numëruar. Do dali shumë të tjera, shpejtë. Por, sigurisht që ne kemi në arkiv shumë këngë, do më të pa që janë transmituar si emocion atje, ku janë incizuar apo ku janë shkruar, dhe nuk kanë dalë akoma. Të them dy të fundit, që kanë qënë Udogja mrekullisht që kam shkruar unë, edhe do vazhdoj të flasë që shkruar Endri, që ishte në top fest. Një me një. Janë në albume akoma, do. Akoma, ja. Endri, të bënd të pasur muzika të kënduarit? Unë pa muzikë nuk jetë ajdojtë. Në posë këndova, barova. Që të thotë që të bënd të pasur shpirtërisht në rastin tënë? Po materialisht? Pa tjetër. Po ne e prishim lekun, nuk e bajmë në mëtë. Si që e marim, e shpenzojmë. Duhet shpenzuar lekun. Muzika në Shqipëri, do të thënë, mund të japë të ardhura. Por unë mendoj që në tokë shqiptare jesë një gladiator. Nuk është kaq kollaj, do më thënë, që
nëse jashtë do të bëj koncerte, fjala vjen një herë në muaj apo si thua 5 herë në vit. Ta. Këtu je detyruar të punosh intensivisht. Sa më shumë të mundesh që të zesh ndonjë lek, domethënë, ka kapacitetin e Evropës e mandej. Sidomos në rastin tonë që ne funksionojmë gjithmonë duke interpretuar live dhe gjithmonë kemi një orkestër nga mbrapa. Pra, sado lek ka një kontradikt ndërmjet kërkesës që ka artisti për të marrë këngëtarin në rastin konkret. Për të marrë një sasi lekësh dhe mundësisë që ka biznesi për ta paguar. Për të dhënë këtë. Sepse ky është realiteti dhe asnjëra palë nuk del aq e kënaqur sa do duhet të ishte. Shumë ne të shkojmë 7 veta, sa do t'i kërkojmë? Ça do na bie? Pra, nuk është edhe aq Ka që lehtë. Se na marrin edhe mësysh. Do të punosh. Çfarë do të thon frit një sekond se kjo është serioze. Na marrin edhe mësysh. U këta u morën, u ngopën me u çan me para. Kështu thon në fakt për ju. Po kështu thon, po. Ja të dy e bëm ndonjë aksident me makinën, apo. Nga syri. Pa faj fare, bam makina, e parat makina. Shiro, leku i muzikantëve është një lek i dukshëm. Edhe bien sy ose shikohet, edhe duhet ardh çao ose sa shumë. Ka biznese të tjera, ka punë të tjera, që asë logaritën ato shifrat që marrin të tjere dhe nuk i shikon njeri, vetëm i imaginon ose i fantazon. Por nuk e di se që marrin ato milionat që marrin. Nërsa ne dalim në skenë, a, vindo njeri të jetë një në rasim më banal të që e këshu. Dhe është një lekit dukshëm, ose sa morën këta, morën kashëm. Po ku e dinë se qëfar janë në shpenzimet edhe si ndonë me ata qunët e orkestrës, është tjetër gjë, ka këngëtarë që funksionoi me CD. Dhe i kanë të gjitha fitimet. I kanë të gjitha vetë, të cilën gjendje nuk e. Ajo është një mënyrë zgjedhje, po që ne nuk e kemi bërë asnjëherë. A e mendon një këngëtar që vjen një moment që nuk do të këndoj më, që kryu në zërit të hikë ndoshta ose nuk e mendon? Ti nuk e mendon? Po, dhe sa të kem jetë, do këndoj. Efi? Po dhe kjoj vlajtim është... Dhe më ti mos falim. Unë them që çdo gjë është natyrale, atë që ka bërë kësmet Zoti dhe natyra për njeriu, mbi të gjitha është shëndeti, pasaj vinë të tjerat. Jeni në natyra që e provokonë njëri tjetrin në skenë apo gjatë muzikës? Provokim jo, jo provokim jo. Në më shumë mund të zihemi në skenë, po jo të provokojmë. Po na pat në skenë, zgjemi këthyër me kuris të e gjëja si kur fërkojmë kokën apo po shajemi të vërëm. Mirë, dhe me qenë se unë thash shumë po thonë, se po bëjde si ku pa me kapak, ku pa kapak, thonë që ju nuk keni miqë. Nuk? Nuk keni miqë. Shok. Po kusht i ka thënë të? Po kështu thuhet, prandaj... Ne kemi gjithë dynjan shok. Gjithë dynjan keni. Jo, jo, shok, unë nuk kam shumë, po... Jo të njohur, jo njerës që ju njohin, apo ju presin, apo ju që rasin me një gotë, por miq të vërtet. Po ti e beson të? Nuk e di. Si të vërë? Nuk e di, prandaj po ju pyes. A dhe do historikun e shoqërive tona? Jo historikun, është e vërtet apo nuk është e vërtet? Nuk është e vërtet. Nuk është e vërtet. Kemi shok edhe miq. Të përbashkët apo se cili ka shoqërinë e ti? Dhe të përbashkët e se cili. Se cili, duke gjykuar dhe nga diferenca moshës, a i ka dhe shok të vetë. Unë kam të mirë, po kemi dhe njerës të përbashkë që kemi miqë edhe shokë. Pse përshesh? Me ty? Me mua? Shumë pyetje të pa ashtu të më thënë. Që si janë të vërdeta, më? Thashe e theme, i gjanë. Thashe e theme, po... Shkëtë e këto thashe e theme. Për ju, për njerës dhe njohër përgjësish, një pjesë e mirë atyre që thuan janë thashe e theme, jo më kohë të... Po kush i ka thënë, se këtë kjo është... Mirë, unë mendoj që ne të ndjekim një video mesaj nga projektori për të kuptuar nëse keni vërtet miqë apo jo. Janë të vërteta apo jo këto që thuan për jo? Ja të shikon. Henri dhe Stefi ju përshëndes, edhe ju uroj nga ambjentet tona të cilat ju i njihni shumë mirë, një karrierë të gjatë dhe të suksesshme. Ja u përcjell këtë urim edhe ndoshta nuk po pëlqen gjithë kjo distancë e madhe që po përdorin përmjet kamerave dhe këtyre mjeteve që edhe në punët tona deri diku na kanë ndarë. Po do doja të uroja përzemërsisht për gjithçka që
do të nisni dhe që do të vazhdoni në punët tuaja. Gjithashtu t'ju falenderoj dhe t'ju them që meritoni respektin, përkushtimin dhe dashurin tonë për gjithçka që kemi bërë së bashku. Nuk shpresoj që të mbetet këtu bashkëpunimi ynë, me siguri që do të jetë i gjatë dhe i gjatë. Dhe për të gjitha projektet e tjera, ju uroj që të keni një skedin fituse njësh. Jatë dy njësh, të vërdet. Të vërdet se kanë njësh, të vërdet në me. Shanë, vone nuk duhet të thonë të gjitha. Shumë njësh të mirë. Në thëmë ato, pyetet të tua ishin provokime në këtëra. Po thasht të provoj njërë qëfar po delë. Na shqetësove, të vërdet. Na duan i duam shumë. Vezër të laqo janë njësh të vërdet. Vërdet janë njësh të v Dhe i falenderojmë shumë për fjallet, sepse ata me dhe vërtet në tregu shqiptar kanë peshen dhe potencën e tyre me vlerat e tyre dhe me ato që në praktikë i kanë treguar. Kështu që vërtet i falenderojmë. Mund të jesh bashkëpunëtor, mund të jesh mik me bashkëpunëtorët, pra kur në mes është... Në rasti konkret, po. Mund t'jetë gjë e rallë, po në rrasi konkret, po. Nuk e di pse, por Pandi pakten ka qënë njeri që ne nga ka respektuar shumë, jo se kemi njohë jetë vjetra. Mund të jenë njohër, ndoshta prindrit tanë, po, ose gjyshrit tanë, po. Si e një njohër me të? Ne... Më shumë në përmjet punës, në përmjet punës. Nuk është se kemi qënë shumë shokë fëmini, ose... Dhe thënë e një orë vanë, është një misi e re. Ata janë kanë adhur shumë herët në Tiranë, kështu që ju e dini, që kanë janë larguar nga Korça shumë e shumë vite për para. Ndërkoj që ne në atë kohë kemi qënë shumë vegjëllë, pasaj thashë në migracionë. Kështu që gjithdoj që kjo miqësi është kryuar në basë këthimi tonë, do më thëmë. Në përmjet punës, në kjo ka qënë. Endri, thonë që kur ka qënë i vogël, thonë ke patur një pseudonim. Një nofkë. Si ka qënë? Duhet të nëzirë i më të dhe? Po mirë, ne e dëgjëm në përmjet video mesajt dhe në thuash pse të kanë thirur ashtu. Ja, dhe thëmë. Endri Stefi, ju kujtohet hera e parë që jemi takuar, kur jemi njohur, ka qenë një verë e nxehtë në darë të Korçës, unë isha me pushime, ju erdhët aty për shkak të miqve të përbashkët, të njohurve të përbashkët që kemi, dhe biseda e parë që kemi bërë ka qenë përpara një lakrori me saç, nga ato që piqen vetëm në darë të Korçës. Në fillim jalam kohën të ngrënës dhe pastaj biseduam më vonë se qfar mund të bënim dhe qfar mund të bashkunonim në një të ardhme. Me qenë se jemi të njëjtës origjin, unë duat të kujtoj dhe një detaj tjetër që mbase ndo një nga mysafirët e tu Endri, kësa radhe e kam e ty, nuk e ka kujtuar. Korça njihet shumë për ato nofkat që ve, do më thënë që në fëmiri. Edhe unë kam pasur një nofk dhe po të pyesësh ato miqtë e mi të fëmiris, do të kujtojnë atë. A e dini se si quaj Endri i vogël, se si i thoshin? Në të folurën e Korçës, Endri Bidonka. Sekretin le të zbuloj vetë Endri pse. Mirë, Bandi. Bandi është generali jënë. Shumë i dashur e duham, shumë i respektojmë, shumë dhe Allah Zoti për gjitha këto që ka berë dhe esha të ku eshtë. Kjo e nofkës, unë isha shumë i vogët edhe këta ishin të mëdhenjë, do me them, po të mëdhenjë ishte i gjatë, kjo unë isha një qikë i shkurëtër i vogët. Edhe kësha flokët shuka qurella, po pak të gjata. Edhe isha i shkurëtër. E losni këta futbol, të mëdhenjë, në malat, në sokakët e Korçës. Edhe ishte një todi ishte shofer ma une. Komëshia ti, dhe ishte ullur një ato stolar. Edhe rejt një unë benja aty. Kësimi i vogli që ishe që
shumë lavrak, shumë ishkatë, do të që këshu. Hajde lojtar bidon, ka thaj. Si bidon kë që lëviz shpejt, ku di unë si nga i gjeti, a shumë beti pasaj. Lojtar bidon, ka në futbol, në soka këto në atë masa. Ti dhe më mbeti për shumë vike, dersa... Ta në ishtë më thotë me njeri, e sharuar pandi. Ja që së sharuar pandi. Kështu që historia e... Enofkës. E veqëllis. Ke patur rëdhë ti një të tim? Stefi, jo. Jo, nuk e pas. Mirë, do vazhdim të flasim për fëmirin tuaj, por pasi të bëjmë një shkopot e publicitare. Mirë, të e mirë vetë o pas pas. Ja kemi së rrish bashkë, kemi në studio për të vazhduar mëtej rubrikën video mesaj, ku janë tëftuar dy vlejzit Korçar, Rendri edhe Stefi. E lam bisedën tek fëmiria juaj. Qëfar kujtoni? Keni patur një fëmirit lumëtur, Stefi? Sot ka për të qënë intervista me vështirë që kemi bërë ndo një herë neve. Pse me vështirë? Pa ja këshu, se e futur në detaje. Edhe mendoj që do kesh gjëra më të brëndshme tona, më të thella, shumë fantazoj. Mos më thaj që je vënë siklet nga kjo intervistë. Deri diku, po. Deri diku, po. Por është edhe e veçantë gjithsesi. E veçantë, po. Fëmiria jonë ka qenë e vështirë. E vështirë. E vështirë. Ne ishim, do të thënë, jemi tre fëmi, jam unë, është motra, jonë, edhe Endri. Arsye familjare, prindri tam janë ndarë shumë shpetën, për kur unë mund kemë qenë 4 vjeqë, endër ishte një vita, nuk jam shumë i sigur, në është ta më pak. Shtu që nga i momente, tani arsyet nuk jam mund të asë për të thënë arsyet tona, asë për thjeshtë që ka ndodhën... Që fëmiria ka qenë e vështirë. Kjo gjë dhe ne të tre fëmijit jemi... Jemi rritur vetëm me maman. Në atë kohë, sa do që situash edhe ma baj paguante të pjesën e vetë pensionit dhe detyrimit, po të rritën tre fëmi me nënën është... Ndoshta gjithë njerëzit e kuptojnë dhe dinë që është shumë e vështirë. Me që të kemë pasur njerëzit e tjerë të afërmit, që tu është dajon, gjyshin, pram gjatë gjithë kohës. Mahala jonë ka qenë një mahala vjetër, të ku ne kemi lindur, ka qenë një mahala e shkryqyër. Ne ishim njerës që hyrim dhe dilim në portat e njëri tjetrit, sikur të ishte shpia jonë. Qofshin ata tek ne, qofshin ne tek ata. Kjo na e lekësonte, dhe më thënë, këto që përmënda tani ishte me letë për ne, për të kaluar ato vështirësi që ne i ndjenim në një farë masë, ose si fëmija mund të nuhasit për vështirësit që ka nëna. Se vetë ne nuk është se paka shumë një lojë ishin standartët. Je fëmija i madhë. I madhë. E prandaj përfolla unë për të... Një pjesë të mire të problemeve, më maja me siguri i ka qarë me ty. Unë isha i pari që Endri kështë më të kollajshme, sepse gjithë mësuesit me një loj opinioni, kështë një loj ideje. Pasaj vinda ky, dhe atë qatë këllë nëgë, do të preashtojmë, do të ngellim, qatë i bëjmë ati. I maj, Stefi të vashinë mua, po. Ska mos. Jam kurios e të shofë në fakt si keni qënë të vejgjën. Unë shikoshtit si keni qënë të vejgjën, atë të bëjmë, atë të anim. Ndë një foto me vete, a kene? Mirë, kemi ne gjithësisi. Ja, e kemë edhe këta. Edhe këta e kemë edhe. Po, mirë të që Stefan, detajet të rezikshme këto. E imaginova, kështë. Kështë është këto? Cili është pjetë një nga zonjat? Po, kjo Stefi duhet një? Këtë dalë të asunë se kam parë të apëse. Asunë se kam parë të fotë. Se ke parë të fotë? Jo, se kemi parë këta. Po si sytë një lojë kemi. Në të farë moshe mund t'i eshë këtu?
Po ku të pyesni atë që ja keni marrë. Tash mos keni një foto të ngjashme me këtë. Ja, tash keni parë se çan këtë me mesazh këtu. Që mos do të sheqarë veze këta, sheqarë këse ma. Gjise si kjo, të kujton ndo një periud, apo ke qënë shumë i vogël tu për të kujtuar? Apo të shokolatë? Vëndin ku ke qënë ndoshta, nuk të kujtojt asgjë. Absolutisht. Nuk të njënë asme shtëpines. Nga e ke gjithur ti me të vërtet për... Si të beqë nëse kemi parë asë, unë për vete nëse kam parë të fotografi. Asë unë nuk e kam parë. Do t'ja ujapi me vete, me që nuk e kemi. Edhe unë, edhe unë të beton. Kuj ke gjetur të fotografi. Eci më te, kemi të tjera. Ose kemi marë në arkivat. E shtetit. Ste e fjeshke? Ti duhe fjesha po unë janë? Asë të fotografi se kemi parë? Ga e ke gjetur, ja. Kush është më? Unë të ja të pjesja juve. Kush është në fakt? Të vegjë ngjasim shumë, pos... Mua më ngjan si ty, Endri, nuk e di pse, ndoshta nga buzëqeshja. Me të vërtetë? Edhe unë fëmijë. Po dhemë si kurën të krimur, apo jo? Si kam pasu të një? Se një? Kush ka patur një kostum popullor kështu? Në kostume e me veshur edhe unë edhe Endri. Kështu që asë këtu nuk e bëjmë do dalimin. Qëtë fëmijë kemi qenë shumë... Vjen marë në muzikë, kemi kënduar në kopësht, në... Jaku jam. Jaku është. I mezit. Me kacurella. Te po që e kemi parë. Motra. Motra. Unë edhe Stef. Si Maradona, jam shikojë. Te e kemi parë. Stefi, qa po të kujtojt nga fotoja? Ke qenë më i madhë këtu. E qa më kujtojt kjo bluza? Që kam këtu, ka ardhur nga Amerika e ka dërguar vllai i gjyshit. Dhe në atë kohë vazhdoni kishin kontakte, do të thënë gjyshi jonë me vllain që ishte në Amerikë. Shumë të vegjë këtu dhe me njëherë në basë kësaj, ata njerëzit e Amerikës dërgojnë një sasi shumë të madhe robash, ushqime... Me sunduk, i thoshtë në të një, tre sunduk, që në tre, katër sunduk, të më dhej, dhe e mbaj mëndë që gjyshi jonë u tromak, u trem shumë, sepse e thirën në degë dhe i thanë që si është puna, ne ju kemi lënë që, dhe më dhe në sistemi jonë, qëfar i mungon, pëse ju kërkoni ndima e tja. Dhe kjo gjyshi nga që e thirën, sigurisht e kanë kërcënuar, e kanë trembur shumë, dhe u detyrua t'i këthen dhe mbrapa. Edhe bluzën që ti kisha veshë? Jo. A kjo ishte më përpara. Po kjo më kujtovi këtë të njërë, se ka qenë gati një vit ose dy vjetë këshu diferent, dhe kjo bluzën e mbajmën shumë mirë. Dhe nga kjo këthim mbrapa, më pas vllai u ndërprerën të gjitha lidhjet dhe nuk i shkruante që gjyshi fshëm ndonjë letër, ai vindeve të firmë dhe nuk i thoshte asnjë gjë, se nuk e kuptonte më. Sa shumë mbyllorje me lulën ndorje aty. Shikoj si qesh mbyllor gjithmonë për të gjitha. Po. Kështu ka qenë. Klasa e parë ndoshta? Klasa e parë patjetër këtu, sa ka vajtur shkollë. E kam kënaqësi kur më thua ti fjalët e mia. Patjetër do t'i them. Me lullet në dorë, të më susën të gjë. Opa, ashtu... Opa, romka, selimaj... Më të ngusht. Cilët, si quat? Është Romeo Mano, që është trombonisti parë sot në Teatri Operas dhe Baletit. Edhe Artan Selimaj, që sot ndodhet në Chicago, jep mësim... Vjollë. Po kjo periud të kujtojnë dojnë gjëtë veçanë për ta përmëndër? Shef, jam qikë më pak i veshur unë se të tjerët. Jam i dobet, që kam qenë shumë elegant, më të kështë. Më kujtojnë një periud shumë të bukur, shumë të bukur të jetës time. Se? Sepse me ka dy shokë. Kam qënë dhe jam një lojësit që kam qënë në atë kohë, kam kaluar shumë mirë. Po këtu? Në vëzhe nuk di që atë temë, dhe se... Jo, e kuptoj, si është nëse ka një detaj të veçantë, nuk është... Pa, detaj ka sa të duash, po të futesh me detaj... Te kjo foto? Jam pa fund me ata të dy. Tu është në shkollë, në violinë. Ato janë harqet e violinit, zë mos të qikoni si shpata ato.
E zma shpatë të manë, ka, e sharku i violinëse. Këtë fotografi nuk e kam parë në një, he? O, kjo kush është? Kush është, nuk e ditë dhe më të drejtën. Tjetërin se mërë. Ecim tek tjetëre. Këtu, edhe këtu jenë në shkollë. Vite kur studionim, kur ishte shpalosur se tu është talenti i nxënësve të mirë në shkollë dhe muzikës. Ja, doli dhe këtu me Pipsën. Sa i vegle i bia unë, o bëhe që vetë kjo, isha në shkollë në liceu të Tatash Kokoqa. Kjo fotografi që mësovi në nërmënd, do më tonë mësovi që ishte koha kur hanim dhe drune në shkollë, do më tonë. A sepse nxënësit e mirë rriheshin nga çika aty për të disiplinuar, për të studiuar më shumë. Po pra, e në një formë. Unë sa një druk, shajnë profesor shumë të mirë. Sulkin që është në Amerikë. Vetë ma inë nuk o diste. Ti e pak më i masë, po. E, këtu ju veshë që në klasë të parë, po. Po themi nga... Më të veshë në mashë. Kalojmë të këtjetra, kalojmë... Që në një shkollë. Që të kalojmë pak më shpejt, që të kemi kohë dhe për gjërat e tjera. Këtu. Po i kalojmë kështu më shpejt. Fotoja që doni që të ta komentoj, më thoni. Si kemi parë të fotografi. Tu jemi në grupë. Nuk i kemi parë të fotografi. Ja, vagabondi. Unë jam e me kitarë, më duke, da? Po. A, më kush dhe jetë? E shkohë si është si Mick Jagger, ishtu. Që të veqë këndoni që të bonë me kitarë, që të shkohë. Që të që ndryshe pak të të gjatë, a shkohë gjikë se... Edhe në mënyrën se si ka pozuar, ndryshe nga të tjerë. Nuk e ke asë këtë. Jo, këtë do më ebni se është shumë artistike, me shokët të tim të vjetër, shokët të klasës. E të tim, fotografia tjetër. Amerikë, Gjermani, Osta. Këtë jemi të kajo periuda që... Këtë të tani. E vjetër. Këtë mund të jetë në Gjermani. Tjetra. Gjermani në Kassel jemi të. Ndërshë në Kassel ose... Para asaj. Ja dhe Stefi, pianon e tia në shpi. Në shpi këtu. Në shpi, pa. Kalojmë, më shpejt foto. Ti lëmë të ecim. I kemi këtyre, i kemi njësur nga fotoja e parë, më hershme, e fëmiris. Dasma e Stefi në Greqi dhe mamaja jonë. Është mamaja... Themi dy gjëra, se ajo në ka rritur edhe... Edhe nusja ime ishte atje, ndasëm, e endri me frokë të gjata që ndoshta shumica njerëz nuk e ka parë asë një herë. Ashtë të me të lukë. Pa shumë ka qenë. Këtë janë dy vajzat e mija. Maria dhe Joana. Maria dhe Joana. Artiste, këngëtare të dyja. Qëfar dhe thoje për maman, Stefi? Që... Sakrifikoj gjithë jetën e saj, do më thëmë, për të na studuar ne, edhe për të na parë sa më mirë të ishte mundur, po... Ajo arriti të shikon dhe vetëm filesa tona në Greqi, pas taj vdish. Dhe Zoti ta shikoj ati ku është. Edhe... Mamamë. Ne ndihemi... Pra na këndojmë edhe këngë për nënën, shumë kemi bërë... Kemi shumë këngë për nënën. Ja, besoj se kur këndojmë këngë për të tila... Këndojmë nga shpirti. Sepse, vërtet i ndihemi. Mirë, që të shkëputemi nga fëmijëria dhe të kalojmë në një tjetër periudhë, do doja që të ndjekim një tjetër videomesazh, që gjithmonë lidhet me fëmijërinë, do t'ju sjellim pak më afër disa vende që lidhen drejt për drejt me të, ju i përmendët pak. E shojmë. Kanë jetuar në kjo shtëpi dhe janë rritur në këto borë, bashkë me fëmijë të anë. Të sëllën e kjo është ula këtu, sepse këte kemi bërë një sësilajgje. Bëmë se këndonin gjithë të dy vlezërit ata dhe me kitarë, këndonin. Edhe mblidheshim tërë gratë e malës, që i digjonim këta fëmijët edhe i shikonim. Edhe vunim dritë këtu, që i nëndriconin netët e erta, që në bëshë e di që shikonë në fëmijit, ata të dy, Stefin edhe Endrin. Endri ishte shumë qapka. Endri ishte mi e dori, bënde për të qeshur dhe shokët, dhe shokët e mbanin afër shumë, Endrin. Edhe Stefi që i përmë i përmbajtur tjetër natyre, po ja që i bashkovi kënga dhe i bëri një.
Po që të vegjel ndjeheshin që dinin të këndonin. Se bashkë me fëmitan, atje të guri në porta, ku ishin sofat të Korçës, çdo mbrëmje vere, buqiste kënga korçare. Edhe i shikoni në mes të natës neve, gjerë si na vinë të policë, vinin dy të policë, edhe i eqnin këta. Mjani të shikëndu atë ju theshe policë, se ankoj njërzia se doan qëtësi. Doan të flenë. Mirë, po neve i thesha o policitu në, po neve tërtë, ma halës, tërtë lagjes jemi këtu. Që që asë njëri nuk mërzitet nga këta fëmijitë, që na kënaqinë në këndojnë të këto këngë. Si një kojnë një vazhë që këndojnë serenata të korçare. Edhe këta i vazhdonin. Kënga e tyre është e mrekullueshme, ne si ditë e tyre i kemi të pranishme në përfesta tona, në dasmat, në pikniket, ku vejmë dhe i këndojmë bashkë me ta. Unë i uroj me shpirt që sa më shumë suksese në këngën e tyre të pa arritshme. Po si e pa? Me fëmijët e tyre jemi. Është Rubica ku shok, Rubica ku jemi rritur. Pasulla është ka qenë doktoresh, ka qenë mikesh me maman tonë, po kështu dhe Liliana. Anim edhe pinin në shpinë e tyre. Ka qunin që ka qenë shok në Endrin, një mosh, pira. Kemi kaluar fëmirit me këtë malë shumë të bërë. Janë si... Në kanë rritur, po fërës. Në kanë rritur, janë si një lojë si nëna tonë. Si nëna tonë. Tasulla Lilka! Mirë, shokët më të mirë, miqët më të mirë tuaj, vazhdojnë jetën në Korç apo janë larguar? Stefi, e kam për ty pyetjen, një ndër miqët e tu të fëmijërisë. Janë larguar. Janë larguar. Unë thashë dy shokët e mi, edhe një shok tjetër që nuk ishte atje Gjergji. Edhe ai është në Selanik, është violinist në orkestrën shtetërore të Selanikut. Mirë, ne kemi dhe miq të tjerë edhe kështu. Sigurisht. Po këta janë kanë qenë shokë të mi që nga fëmijëria deri sot, domethënë që janë. Ne kemi një tjetër shok tëndin këtë herë. Nuk di nëse lidhet me fëmijërinë e hershme apo lidhet me një periudhë më të vonë, por ne e shohim dhe na trego diçka edhe për këtë marrëdhënie shoqërore. Përshëndetje Endri dhe Stefi. Do t'i drejtohem ty Stefi në radhë të parë, sepse jemi rritur bashkë, kemi kaluar bashkë fëmijërinë, adoleshencën, më vonë ishim bashkë në Akademinë e Arteve, por edhe më mbrapa, kur ju shkuat në Greqi, unë kam qenë i pranishëm dhe kam parë fillimet tuaja si këngëtar profesionist dhe jam shumë i lumtur që ëndra juaj është bërë realitet. A e mban mend kur ishim adoleshent dhe këndoje në rrugicat e Korçës dhe të gjithë ata që ishin aty rrotull, komshinjtë, ishin të mrekulluar nga zëri yt, nga mënyra se si e këndoje serenadën korçare. Unë jam shumë i lumtur që karriera jote gjithmonë po plotësohet. Tani së fundi edhe me prezencën televizive, por unë besoj se atë çfarë ju jepni në live nuk mund të shijohet nëpërmjet televizionit. Prandaj unë uroj që të gjithë ata që ju kanë parë në televizion të mund t'ju shikojnë në live, se do të kenë një përjetim të mrekullueshëm. Adio. Është një nga miqtë që ti më përmendë pak më parë. Po, po. Shokët e vërtet të fëmijërisë. Romi është një njeri, një djalë i mrekullueshëm, një njeri i shkëlqyer, shoku im i ngushtë, i përjetshëm. Domethënë, çe fëmijë dhe deri sot dhe nuk kemi për ta prishur shoqërinë derisa të vdesim. Mirë, me qënëse edhe miku jo tha, ata që si kanë dëgjuar live, të dëgjojnë live. Nuk di nëse jeni dakord të dëgjojmë një këngë tuaj në live? Me gjithë thoi që nga bere ti pa tjetër një këngë në Korçë? Mirë, keni zgjedhur një këngë e cila
u bë një provë kështu kalimthi shumë e shpejt, por ne jemi gati të shijojmë muzikën tuaj dhe pastaj do kthehemi sërish në këtë kolltuk për të vazhduar me pjesën tjetër. Nga audienca jonë vim për ju, faleminderit për atmosferën kaq të bukur gjithmonë muzikës live që na dhuroni. Meqense jemi te këngët, një pjesë e mirë e këngëve tuaja nga kush janë kompozuar? Keni njerëz besnik që bashkëpunoni gjithmonë apo edhe eksperimentoni me njerëz të tjerë të rinj, pse jo për të parë se ndoshta në këtë formë do të mund të realizoni diçka ndryshe? Ne kemi shumë këngë kompozuara vet, si Stefi, si unë. Tjerat pasaj kemi një pjesë më të suksesshme. Këngëve qytetare, ato janë këngë të trashëguara nga repertori qytetar korçar, që disa janë me autor, disa jo. Edhe s'ka autor. Por kohët e fundit ka pasur bashkëpunime, kemi bërë një këngë shumë të bukur, Ti bëre faj, me Josif Mingën. Dhe shumë këngë kemi bërë nga dy edicionet e këngëve të shekullit. Që kanë qenë shumë sukseshme, shumë të... Ne i kemi interpretuar ato, janë kompozitorëve të njohë Shqipëra. A interpretimi tonë. Kënga e fundit... është e vështirë të bashkëpunosh me ju? Të gjesh ato pikat e përbashkëta? Ka pasur Piro Çaku këngën Zilule Margarita, që bëm tani të re, që është fare re, do më thëmë. E vështirë është... Të bashkëpunosh me ne nuk është fare e vështirë. Se jemi? Vetëm të gjesh telat. Po në e gjithë e telat, gjithë s'ka e cënë... Këtu është problemi në fakt të gjithë sa të gjesh telat. Një nga... Në këtë momente do të vi një bashkëpunëtori juaj, që i ka gjetur telat. Oh. E shojmë. Oh. Endri Stefi, për shëndetje. U bënë 10 vjeqe një jemi tashmë, jemi një orë në Selanik, më kujtohet një natë në klavin tuaj, ndërkohë që gjithë njerëzit të ndëgjonin, dhe argëtoshin ma të qka ju i pnit në skenë. Unë isha në base i vetëmi, duke me nduar, dhe ju të dyve, në qofë se ju marrin edhe ju hedhin në Amerikë, në Australi, në Kanada, në Gjermani, do bonit në amë. Për këte janë shumë sigurt, jo që e kinë të reguar edhe në Shqipëri, mësë miri,
dhe jeni nga ato artistë që mua më keni frymëzuar për produksionet e mia. Ndërkaq si miq dhe si shok, kam konsideratën më të lartë për juve. Transmetoni energji pozitive, keni batuta, keni humor dhe për çdo gjë, në momentin që e nisni doni ta çoni deri në fund. Me shumë respekt Genti. Faleminderit. Është Genti Staraj. Se pak më parë, për unë ne u përgjigjëm vetëm për krijimtarin, pra për kompozitorët. Po. E sa me Gentin kemi bërë orkestracione më të shumta të karrierës tonë. Karrierës tonë dhe është një djalë jashtëzakonisht i talentuar. Miku jam. Është mik, unë kam edhe kumbar. Po, kjo është një detaj që nuk e kishit zbuluar. Nuk ne kishte zbuluar ai. Por me Gentin po kemi gjetur gjuhën, ai na përgjigjet. Kemi gjetur telat. Me orë pa orë, me orë ditë dhe natë. Sepse ai është njëri, është si ne, pra kur ne them që duhet të rrim sot deri në 5 të mëngjesit, ai thot po, do rrim deri në 5 të mëngjesit edhe është shumë ka dhe shumë frymë pozitive në muzikë, emocion, kur bëhemi tre bashkë, nxjerrim më të mirën. Ah, pra ne keni nxjerrë më të mirën, ëh? Kemi nxjerrë shumë për të bukur. Janë disa vepra që kanë bërë me Gentin, ëh? Kemi bërë vepra që kanë bërë. Po themi rrjedhin mëngjeset, që është të bërë me Gentin Ftaraj, kënga Vaçezele, që është një orkestracion gjigant, domethënë. E tjera, po... E adhuroje, shumë të tjera, shumë kanë këmë bërë. Edhe kanë nga që vund ju në sfond, kur duke të reguar koshin, është bërë të studio e Gentin. E shumë të tjera. Mirë, unë mendoj që të bëm një shkëputje të fundit publicitare për të kthyer dhe këtë herë për të folur pak për familjen. Reklama. Ja, ku jemi rikthyer sërish pas hapësirës publicitare, ma thuaj edhe një herë çfarë më the? Shumë e vështirë një intervista jote sot. Na shkatrove fare, domethënë. Si na shkatrove fare. Nga njëriu kushdo qoftë nuk dëshiron të hapet kaq shumë për publikun. Kështu që ti e bëre de facto. Thjesht kanë folur njerëzit për ju, ne po i ndjekim, po i shohim dhe po i komentojmë bashkë. Në periudhat e caktuara të jetës tuaj dhe ndalojmë sërish të lidhur pak me familjen tuaj të përbashkët pra. Ju përmendët pamë edhe në foto motrën, është vetëm një motër që ju keni, marrëdhënia motor vëlla gjithmonë njihet si një marrëdhënie e veçantë. Me ju si ka ndodhur? Kush është më e lidhur me të? Motra jonë është dopët motra për vëllajnë apo jo? Ndryshe nga ne. Ndryshe nga ju? Po, është ndryshe nga ne. E duam shumë. Në aspektin njerëzor është më mirë se ne. Ato sakrifica që bën ajo për ne, ne nuk i kemi provuar. Dhe nuk i bënë asë në botë, asë njëri në botë. Ndërsa ajo i bënë edhe ne... Sakrifikon dhe familjen e saj për me edhe. Ka të sakrifikuar gjithë shka. Sidomos kote e fundit, për Endrin ka bërë gjëra që... Se për ty, Endrin? Më ka rritur, po thuaj se një djallë. Pari, në me thëmë. Ka bërë gjithë shka saj, shkoj unë vonë, fleja, ndej, bëj, e ushqene, rritë fëmijene, veshe, lane. Dhe në të që zmenë një rritë, më thëmë. E ka si djallën e tretë të sajnë, ka dy djemë ka, Dimitri dhe Iljanin, i është bërë dhe Simonia. Jam bërë tre. Mirë, shëjmë video mesajnë e radhës. Të dashur vëlezrit e mi, Endri dhe Stefi, ndoshta po çuditeni që po më shikoni në këtë moment përball jush përmes ekranit të televizionit. Por edhe unë nuk u çudita më pak se ju kur më bë ftesa për të marrë pjesë në një emision si ky. Nuk mund ta refuzoja, sepse duke qenë dëshmitare e jetës suaj prej sa afërmi, desha të ndaj me publikut një pjesë tuajën të panjohur për ta. Për mua ju jeni sa të mëdhenj, aq edhe të vegjël. Të mëdhenj si artistë në skenë dhe të vegjël në lidhjen motër-vëlla. Mbaj mend si tani nga fëmiria që atë energji që ju keni sot në skenë, atëherë e shprehnit në lojrat në rrugicat e lagjes ku ne u rritëm, sepse sporti për ju ishte po aq shprehës sa edhe muzika. Unë jam shpirtërisht me ju, jetoj me ju dhe muzikën tuaj. Sikur jeni larg, ashtu edhe kur jeni pranë meje.
ne jemi që të tre pjeset e njëjtës dashuri, që na bashkon si fëmi edhe tani që jemi të rritu. Më vjen mirë që mbani të gjallë kujtimin e nënës sonë të ndjerë në përmjet tinguive të këngve dhe kryesisht të këngës Një natë nëna më priste deri vonë, që më mirë se unë askush nuk e di që kur ishi të vegjël ja këndonit me shumë pasion dhe përkdheli, kurse sot e këndoni me dhimbje, mall e nostalgji. Bashkë me udhëtimet tuaja pa fund, vështirësit tuaja pa fund, mundin, sakrificat, dashurin dhe vlerësimin, bashkohet dhe një urim që del nga zemra ime. Ju realizofshim të gjitha dëshirat, ëndrat dhe shpresat për muzikën. Ju dua shumë. Bravo, Brandenke! Sa e mirë gjemë, sa e mirë gjemë. Me ne të duam shumë. Shko shka berë kjo ti, Stefane? Na çuditi fare. Jo, në është gjithë stafi, unë jam këtu. Kjo na çuditi fare, ka sa një shako. Në la pa fjallë fare, na. A s'kemi fjallë, qërë të themi, Dani? Nuk e asgjë për të thënë, për të komentuar. Flasin vetë këto momente. Kemi një motë që e duam shumë, na kanë ndihmuar. Edhe kur vinë momenti, do ta ndihmojmë tani. Atë që dua të shtoj është që motra jonë ka në krah edhe një burrë shumë të mirë, sepse nëse nuk do kishte kompromisin me bashkëshortin e saj, nuk mund të ndodhin edhe këto to që ndodhin. Pra, falenderojmë edhe Arilon, që është buri i motrës tonë. Mirë. Teke, ti ke dy vajza. Po? Ndërsa e ndri? Dy djem. Dy djem. Po, dy vajza, dy djem. Jemi ndarë kësho. Nëse do të përshkruanit me pak fjali shkurt, vetën tuaj si baba, si do t'ishte? Një baba që duhet të jenë më pranë vajzave, nuk jam aqë sa duhet, po besoj që jam një baba i mirë, edhe vajzat i dua shumë, edhe mendoj që edhe ato më duan shumë. Jeta ime me djemë të tim, Simonin Vasileonin, nuk ka lidhje pata dhe do ta përkushtoj gjithë jetën, suksesin, gjitha, duke menduar ata dy djemë. Që të kenë shëndet, smet dhe lumëturin jetë. Mirë, unë më doja që të ndjekim edhe videomesajin e fundit, më vjen keq që për ty nuk mundëm, por për Stefin ja dolëm. Babi, të kam pranë edhe kur nuk je. Dhe pse larkë shumicën e kohës, nuk të vajsoj. Ajo është pjesë e sakrificave për ne të treja. Ti e di, ne jemi të pandashëm. Si pjesë që në stënde të rashgoj shumë gjëra, por mbi të gjitha, pasionin për këngën. A i zëshë për të tjere s'jel kënajsi, për mua s'jel krenari. Sa herë më me mali për ty, dëgjoj këngët e tua dhe ndihem si kur je pranë meje. Je një baba shumë i veçantë. Në çdo moment të jetës time, këshillat e tua kanë qenë shumë të çmuara dhe udhërrëfyese në rrugën ku unë kam hecur. Megjithsa shumë i dashur, je edhe një baba pak i vështirë. E kisha shumë të sikletshme të ta bëja këtë intervistë, sepse ne kemi një karakteristikë të veçantë të dy që nuk komunikojmë shumë bashkë. Do shta kjo dhe për arsye të kohës të kufizuar që kalon në shpi. Është pak e sikletshme, por kjo ndodhë kur dy njerës duen shumë emocione për të thënë këto fjallë. Më kanë thënë se kur kam qenë e vogël dhe fillova të flisja qartë, fjallën e partë të dashurisë që kam thënë, ta kam thënë ty. Atë fjallë që t'jem djenë dhe di, të dua shumë.
Oh. Vjetra një një detaj veç emocionit që shumë i madh që ne nëpërmjet telefonit e kemi biseduar bashkë ose me gazetarët tjerë ose kur ne themi që nuk mundemi ose më qartë se sa nga këto intervista nuk mund ta thosha asnjëherë, do të thënë, edhe pse ne përpiqemi të jemi dhe të sakrifikojmë shumë nga vetja, nga familja për t'i bërë të gjitha, për të qenë okay me njerëz të mirë dhe edhe ty të respektojmë shumë edhe të duam shumë edhe prandaj erdhëm sot me vrap, do të thënë që faleminderit. Mirë. Pak e nga pak kemi përfunduar të gjitha minutat, madje kemi të i kaluar kohën që kishim në dispozicion, duke ju falenderuar për kohën që na keni kushtuar e për rrugën që bëtë me shpejtësi nga Korça. Bravo, mire, për emisionin, e kishim të dobitu për emisionin. Ishtë që ruar në shenjë. Edhe me i gjë jam habitur, deri te motra e kisha e fantazova, do më thënë, që mund të kishin ndodhë të. Por nuk e mendova që edhe Maria, vajza ime, do më mbënd të kaqë të fshetë. E po kjo është e veçanta e rubrikës Video Mesazh. E më duhet të falenderoj në fakt gazetarin Ervin Kurti, i cili është munduar për të gjetur njerëzit tuaj më të afërt dhe për të marrë këto intervista. Ndahemi këtu? Floriana, Lamberti janë gati për të shoqëruar me zërin e tyre, me këngën e tyre, kështu që unë i përshëndes nga ora 5, kemi qëndruar me rubrikën Video Mesazh, duke shpresuar që kemi zbuluar edhe diçka më shumë për dy vëllezrit, Endri dhe Stefi. Faleminderit edhe një herë, miropafshim bashkë, Floriana dhe Lamberti.